ka i vjetë që bëjë emision, dhe në paradigma emisionit është që në 24 shkurt, 2022, trupat ruse filluan një operacion special, thoshte Vladimirovici, kundër Ukrajinës. Operacion special, spastrimi, denazifikimi i Ukrajinës. Kështu thoshte. Ndërkohë që perëndimi i djeshëm, në sotshëm, me në Kryesinë e Bashkuar të Amerikës, thonë që ky është një agresion ndaj një vendi sovran. Agresion ishte apo denazifikim operacion? Sa mos duhet të themi që para disa ditësh për shembull ishte komunikata e Gështatës, në të cilën nuk u miratua sepse 6 vendet e tjera do të vendosin Rusinë si agresor. Shtetet e Bashkuara nuk e pranuan. Pra që do thotë që emërtimi ka ndryshuar. Dhe për momentin pa emërtim. Po themi emërtimi, po do të thonë për momentin ka ngelur pa emërtim. Për ata e deklaruan që Rusia tha nuk pyetja është që ta bëjë Anduena, nëse kapim një agent rus në veprim në Shqipëri. I kemi kapur. E kemi kapur. Tani ne do ta çojmë atë. Si? I kemi lënë detyrim paraqitje. Çfarë do bëjmë? Në Gramsh. Po, e kapim në tani, atë do i kërkojmë falje. Po, prokuroria ka kërkuar një shtim të disa procedurave për veprime të tjera, por ndërkohë i ka lënë të lirë, i ka dhënë vetëm detyrim paraqitje. Pra që do të thotë që rrezikshmëria e këtij individi në atë që është misioni i vet, është fundit kjo është amerikanët, pra. Janë mbas Ne dim shumë mirë që lufta hibride në koncept për ata që na dëgjojnë është implementimi, për shembull, 200 faqe web që informojnë, disinformojnë, kemi ngritjen e bizneseve, kemi kapjen e qarqeve politike, kemi ndikimin gjyqësor, aq më shumë që krijohet një pushteti tërë, vetëm për ta bërë këtë luftë hibride sa më të besueshme.